Ju përshëndesim të nderuar teleshikues nga ky edicion informativ këtu në Radio Televizionin Adrianet. Pas protestës organizuar 2 ditë më parë, Shoqata e Tregut Industrial ka zhvilluar një takim me drejtuesit e Bashkisë së Durrësit, të cilëve u kanë parashtruar përzgjidhje kërkesat e tyre të kahershme. Megjithatë, deri tani ata ende nuk kanë marrë asnjë lloj përgjigje, që prej vitit të kaluar tregtarët e tregut industrial janë kategorizuar si biznes i vogël, gjë që ka sjell edhe rritje në mënyrë drastike të taksave që ata paguajnë. Tregtarët e dy tregjeve industrial të Durrësit mbetën në pritje të një përgjigje nga qeveria lidhur me barrën e rënd fiskale të ngarkuar nga shteti. Një fakt i tillë bëhet i ditur nga kryetari i shoqatës së tregut në Durrës, Myslim Çoka, pas takimit të përfaqësuesve të kësaj shoqate me drejtues të bashkisë dhe drejtorisë rajonale tatimore në Durrës. Problemet që kishim ne i ngritëm edhe një herë aty, pavarësisht ata i dinin, u mirë kuptuam me palët dhe na u tha që neve do të krejmë përgjigje si bashki dhe si tatim taksa, pasi të ke negociuar me qeverinë, me Ministrinë e Financave, në kryeminësi, sepse kjo është kompetencë që është vendosur nga lartë për të hequr ose si do qëndrojnë problem. Ne u a thamë edhe njërë vëbën qartë që ne jemi të vendosur, po nuk kemi në pamundësi për të paguar këtë detyrim që është kaq i lartë. A u lanë një afat me ju? Po, afati ishte anë do negociohet, punën dava muajsh, një muaj gjysë sa të vazhdojmë. Dhe prap dhe nga ana jonë, ne do i drejtojmë prap edhe kryeministrit dhe ministri financave me një letër, me një ankesë për këtë problem. Dy ditë më parë, tregtarët e dy tregjeve industriale të Durrësit zhvilluan një protest paqësore ku kanë kundërshtuar taksën e lartë të ngarkuar nga shteti. Të trajtuar si biznes i vogël dhe jo si tregtar ambulant, tashmë me paketën e re fiskale të miratuar nga qeveria, tregtarët janë të detyruar të paguajnë taksën vjetore fikse prej 25.000 lekësh të reja, krahas detyrimeve të tjera për sigurimet shoqërore, tarifat vendore apo qiran e vendit ku ushtrojnë aktivitetin e tyre. Uniformat blu të Durrësit kanë finalizuar mbrëm një aksion duke arrestuar 4 persona në akuzën e prodhimit dhe trafikimit të lëndëve plasëse. Në momentin e arrestimit personave ju gjetën edhe 3 bomba të telekomanduara me celular. Megjithatë, burimet zyrtare policore në Durrës nuk kanë dhënë shpjegime nëse ky aksion ka lidhje me ngjarjen e një dite më parë ku një autovetur u hodh në erë me anë të një bombe të telekomanduar. 4 persona kanë rënë në pranga pasi u kapën me lëndë eksplozive, bomba të telekomanduara me celular dhe mjetet të tjera ndihmëse për prodhimin artikujve të tillë shpërthyes. Burimet zyrtare policore në Durrës bëjnë të ditur se arrestimet u kryen nga efektivat e policisë së shtetit në Durrës në bashkëpunim me njësinë operacionale të drejtorisë së përgjithshme të policisë së shtetit. Ndër 4 persona të arrestuar, 2 janë të lindur dhe banues në Durrës, ndërsa 2 të tjerët janë banues në Durrës por të lindur respektivisht në Dibër dhe në Has. Sipas burimeve zyrtare policore, arrestimi i tyre u bë pas një hetimi 2 mujor në bashkëpunim edhe me prokurorinë për krimet e rënda. Personave të arrestuar ju gjetën lëndë eksplozive të llojit tritol, 3 bomba të montuara dhe të telekomanduara me celular, si edhe mjete të tjera ndihmëse, si 7 telefona celular, pajisje të tjera elektrike, vegla pune e të tjerë. Ndaj 4 personave të arrestuar rëndon akuza e prodhimit dhe trafikimit të lëndëve plasëse. Një ditë më parë në Durrës u regjistrua një ngjarje e rëndë ku një autovetur u shpërthye me lëndë eksplozive në zonën e shkëmbit të Kavajës. Fatmirësisht, drejtuesi i autovetures ka shpëtuar për mrekulli, ndonë se ai është arrestuar, sapo në vend ngjarje kanë shkuar uniformat blu. Ardian Trota, banues në Kukës, nën akuzën e armbajtjes pa leje, duhet të qëndronte në banesën e tij, pasi gjykata e shkallës së parë e Kukësit kishte vendosur masën e sigurisë së arrestit në shtëpi. Megjithatë, burimet policore në Durrës nuk kanë dhënë hollësi të tjera. Nëse aksioni për arrestimin e 4 personave për prodhim dhe trafikim të lëndëve plasëse ka ose jo lidhje të drejtë për drejtë me autoveturën e shpërthyer. Dita e sotme ka paralajmëruar ndryshimin e motit, ndryshimi cili do të zgjas për gjatë javës së ardhshme. Moti i qëndrueshëm me diell i ka lënë vendin vranësirave dhe rreshjeve. Gjatë ditëve në vijim priten rreshje, ndërkohë që edhe temperatura do të shënojnë rënje. Megjithatë, era nuk do të jetë fortë, duke mos paraqitur kështu probleme për lundrimin e traketeve dhe të anijeve të mallrave. Pas disa ditëve me mot relativisht të qëndrushëm dhe diell, prej ditës së sotme rikthehen rreshjet e shiut, ku dhe në ditët në vazhdim deri në mesjavë
moti do të karakterizohet nga një rënje lehtë e temperaturave të aerit, një erë lehtë, vranësira dhe rreshje shiu, herë të pjeshme dhe herë rrebesh, sidomos në orët e vona të mbrëmjes. Deti ndonse me dallgëzime të lehta nuk paraqet probleme serioze në lundrim. Ndërkohë temperaturat mesatare të aerit në zonat bregdetare dhe ato të ulta do të luhaten nga 6 gradë deri në 14 gradë Celsius, ku në Durrës temperatura e aerit më e ulët parashikohet rreth 2 gradë Celsius, kryesisht në orët e mbrëmjes, ndërkohë ajo më e larta në rreth 15 gradë Celsius. Ditët e fundit në stendat e librarive të Durrësit janë shtuar titujt e rinj të librave të nxjerrë në qarkullim nga shtëpitë ndryshme botuese. Në librat që kanë zgjuar më së shumti interesin e lexuesve mund të përmendet një studimi akademikut Kristo Frashëri, si edhe botimi romanit më të fundit të autorit rus Anatoli Tos. Stendat e librave të rinj të ardhur në libraritë e qytetit janë pasuruar me titujt e rinj, si nga letërsia shqiptare, ashtu dhe nga jo e huaj. Ndër titujt e rinj më të shitur, spikat romani i shkrimtarit rus Anatoli Tos, Fantazitë e një burri. Është një roman nga i cili mund të mësoni si të dashuroni në mënyrë parimisht të re, si të zbuloni te vetja cilësi për praninë të cilave as ju ka vajtur mendja ndonjëherë, por që e ndryshojnë rrënjësisht përfiturimin e dashurisë si ndjenjë dhe si proces. Anatoli Tos është një nga shkrimtarët bashkëkohor rus i cili ka njohur sukses në mbar botën me veprat e tij. Vetëm në Rusi, librat e tij janë shitur në mbi 4 milion kopje, ndërkohë që Anatoli Tos është përkthyer dhe botuar edhe në Kinë, Poloni, Norvegji, Greqi, Bullgari dhe patjetër edhe në vendin tonë. Në Shqip kanë ardhur veprat e tij, Manjola 12 ditë, Tejcaku të dashurisë dhe Fantazitë e një gruaje. Me këtë të fundit, Anatoli Tos në Rusi është nderuar me çmimin Bukerov, ndërsa në vitin 2012 në Kinë, ky roman i tij mori çmimin Romani më i mirë i vitit. Një tjetër botim i ri dhe mjaft i kërkuar nga lexuesit dursak është libri Jeta e një historiani nga Kristo Frashëri. Libri përmban nota autobiografike, duke ruajtur në këtë autobiografi fijen lidhse me familjen e Frashëllinjve të rilindjes kombëtare, nga rrjedh dhe akademiku Kristo Frashëri. Si çdo të diel edhe sot, besimtarët e Krishterit janë drejtuar kishave të qytetit ku kanë marrë pjesë në meshat e zhvilluara. Sot besimtarët ortodoks kanë kremtuar veprën e paharruar të dy shenjtorëve të mëdhenj Shën Athanasit dhe Shën Kirilit. Ndërkohë besimtarët katolik kanë kremtuar këtë të diel kujtimin e Shën Antonit, një prej kontribuesve më të mëdhenj në përhapjen dhe studimin e besimit kristian. Këtë të diel, besimtarët e krishterë ortodoks kremtojnë dy shenjtorë të mëdhenj, Shën Athanasin e Madh dhe Shën Kirilin e Aleksandrisë, të cilët jetuan dhe ushtruan aktivitetin e tyre në Aleksandritë e Egjiptit dhe rrethinat e tij. Të dy këta shenjtorë lidhen ngushtë me qytetin e Aleksandrisë, pasi Aleksandria ishte një qendër e madhe jo vetëm tregtare, por edhe qytetërimi, filozofie e sigurisht ishte qyteti ku u zhvillua dhe u formua mendimi teologjik i krishterë. Të dy këta shenjtorë jetuan në kohë të ndryshme, e pavarësisht kësaj, kishin të përbashkët ecurinë e tyre në besim. Të dy i shërbyen kishës si klerik, të dy u përballën me herezit që synonin të zhvlerësonin hyjnin e Jezu Krishtit, pra mos pasjen e së njëjtës esenc hyjnore midis Krishtit dhe Perëndisë atë, e cila ka pasoja në shpëtimin e njeriut e të qenjes njerëzore. Në qoftë se Krishti nuk do të ishte Perëndi si Perëndia, nuk do të ishte e mundur të shpëtoj qenje njerëzore, e ai nuk do të ishte shpërtimtari apo Mesia, për të cilin flasin shkrimet e shenjta. Madje Shën Kirili u përballa edhe me herezin, e cila zhvlersonte lindjen trupore të Jezu Krishtit. Pikërisht kjo luftë e madhe e këtyre shenjtorëve për të mbrojtur të vërtetën hyjnore kishte koston në jetën e tyre, pasi Shën Athanasi nga 47 vjet si episkop 17 i kaloi në internim. Megjithatë, Perëndia Shën Athanasit i dha mundësinë të shprehë të vërtetën e tij si pjesëmarrës në sinodin e parë ekumenik në vitin 325 në Nikea të Azisë Vogël, e njëkohësisht të shkruaj tekste dogmatike që flasin për Perëndinë triadik në lidhje me shpëtimin e njeriut, traditën e kishës dhe trupzimin e fjalës. Kështu, mendimi i Shën Athanasit kalon nga qëndrimi kundër idhujve në një pohim të fort të trupzimit të Jezu Krishtit. Besimtarët e krishterë katolik kanë kujtuar sot me lutje të veçanta kujtimin e madh të Shën Antonit. Ishte ky një njeri i palodhur, një punojës i palodhur i kishës që me shkrimet dhe përkthimet e tij në latinisht përhapi dogmën kristiane në Evropën perëndimore. Pikërisht për këtë, besimtarët katolik
janë drejtuar Zotit me lutje të veçanta për shpëtimin e tij. Partia Demokratike ka vijuar të denoncojë me forcë lidhjet e trafikantëve me deputetë dhe zyrtarë të lartë të qeverisë, lidhje këto të cilat janë duke u konfirmuar çdo ditë nga faktet e reja për lehtësinë që ka gjetur grupimi kriminal në aktivitetin e tij për ngritjen e fabrikës së kokainës. Deputeti Demokrat Alban Zeneli në një deklaratë për mediat i ka bërë thirrje prokurorisë për hetim të thellë dhe të plot deri te kumbarot e vërtetë të kokainës. Faktet e reja që tregojnë lehtësinë me të cilën është ndërtuar fabrika e kokainës në zemër të Shqipërisë dhe aktiviteti i saj një vjeçar pa u shqetësuar nga askush, janë dëshmi trondice dhe kriminale të lejimit të narkotrafikut në vend nga Edi Rama dhe qeveria e tij. Kështu ka deklaruar deputeti i Partisë Demokratike Alban Zeneli në një dalje para mediave. Ai ka theksuar se rezulton se porti i Durrësit është përdorur për të sjellë pajisjet dhe lëndën që i duhet grupit kriminal për të instaluar impiantin më të madh të kokainës në Ballkan dhe për të prodhuar drogën. Kjo qeveri, ky kryeminist që mburen se kontrollon gjithçka, çdo llamp të secilit fukara në vend, kanë lejuar ardhjen e mjeteve dhe të materialeve, kanë lejuar ndërtimin e fabrikës së kokainës, ka thënë Zeneli, duke shtuar se është provuar dhe pohuar edhe zyrtarisht se kjo fabrikë dhe ky grup kriminal do të ishin edhe sot duke prodhuar dhe trafikuar kokainë, nëse nuk do të ishin ndalur nga policitë partnere. Në deklaratën e tij, deputeti demokrat ka pyetur se si e lidh energjinë elektrike fabrika e kokainës kur kjo qeveri për një tel të dyqanit që kryefamiliari e kishte kaluar në sahatin e familjes i mori atë jetën pasi e la në burg për më shumë se 2 muaj. Apo kjo ishte fabrika e sponsorëve dhe miqve të deputetëve dhe zyrtarëve të qeverisë dhe nuk duhej kontrolluar? Ka pyetur më tej Zeneli. Në emër të Partisë Demokratike, deputeti Alban Zeneli ka bërë thirrje kryeministrit Edi Rama që të bëjë transparencën e plotë të kësaj ngjarje të rëndë. Më tej, deputeti demokrat ka theksuar se Partia Demokratike nxit prokurorinë të bëjë hetime të thella e të plota për të nxjerrë në dritë gjithë mekanizmin e madh të kësaj fabrike kokaine e të shkojë deri te kumbarët e vërtet, pavarësisht lidhjeve të forta që mund të kenë ata me qeverinë dhe Edi Ramën. Përmes deputetes Albana Vokshi, Partia Demokratike ka denoncuar pa barazin para ligjit që ka krijuar kryeministri Edi Rama. Qytetarët e pamundur janë në rrësirë ose në burr për 10.000 lekë të vjetra, ka thënë deputetja Vokshi në deklaratën e saj, ndërsa deputeti biznesmen Piro Kapurani, pronari fabrikës së tjegullave dhe tullave, nuk preket edhe pse ka 205 milion lekë energji të papaguar. Deputeti i Partisë Demokratike Albana Vokshi ka denoncuar borxhin që një deputet i mazhorancës i ka operatorit të shpërndarjes së energjisë elektrike dhe mungesën e veprimeve të shtetit ndaj personit për t'ia vjel atë borxh. Sipas deputetes demokrate, një fabrikë tullash në Korçë ka 205 milion lekë detyrime ndaj shtetit, por as fabrika dhe as pronarët e saj nuk janë përballur me ligjin, sepse njëri nga pronarët është deputet. Njëri nga pronarët më kryesori, Piro Kapurani, është në parlament, është miku i Edi Ramës dhe Ilir Metës, është sponsor i fushatës së tyre dhe është aktualisht deputeti i Lëvizjes Socialiste për Integrim, ka deklaruar Vokshi nga Selia Blu. Teksa ka thënë se me Edi Ramën ligji nuk vepron për të gjithë një lloj. Deputeti Vokshi ka shtuar se në ndryshim nga rasti i deputetit të mazhorancës, Edi Rama ka dënuar me rrësirë mira qytetar edhe për detyrime 10.000 lekshe, madje edhe në netët e ndrimit të viteve. Ka qindra mira qytetar që kanë përfunduar edhe në burg nga dhuna policore e Edi Ramës për energjinë, se nuk kanë mundësi të paguajnë energjinë, se nuk kanë punë dhe nuk kanë të ardhura. Ka jo pak qytetarë që kanë humbur edhe jetën, si rasti i kryefamiliarit nga Lushnja që vari veten në qeli sepse gjendej prej 2 muajsh në burg nga represioni i Edi Ramës për 35.000 lekë të vjetra detyrime, ka deklaruar Vokshi. Dhe ja ku kemi deputetin e dyshes Rama Meta që ka më shumë se 205 milion lekë detyrime dhe vazhdon punën i qet. Fabrika vazhdon të prodhojë duke shfrytzuar energjinë. Kjo pa barazi, kjo pa drejtësi, kjo e keqe do të ndalet. Populli do të jetë në këmb më i bashkuar se kur në protestat më të mëdha që ka parë ndonjëherë vendi, ka thënë fund të deklaratës së saj deputetja demokrate Albana Vokshi. Banorët e një fshati në komunën e Maqellarës në Dibër kanë protestuar kundër ndërprerjes masive të energjisë elektrike. Banorët pretendojnë se i kanë shlyer rregullisht detyrimet ndaj operatorit të shpërndarjes së energjisë elektrike, ndërkohë që ata figurojnë prej vitesh si debitor. Banorët me libreza në duar janë shfaqur të revoltuar dhe nuk pranojnë të paguajnë për së dyti faturat që ata i kanë shlyer një herë.
Banorët e fshatit Kopçish në komunën Maqëllar të Rrethit të Dibrës sot kanë protestuar në qendrën e fshatit me pretekstin se kanë paguar energjinë elektrike, por që dalin debitor në sistemin OSHE-s. Banorët me libreza në duar tregojnë se janë të paguara të gjitha vitet, gjë të cilën e tregojnë vulat e OSHE-s në librez. Banorët thonë se i kanë paguar rregullisht dhe se aty është ndërprer energjia elektrike pasi rezultojnë debitor. Nga ana tjetër, banorët shprehen se nuk kanë marrë asnjë përgjigje nga dega OSHE-s në Peshkopi, ku specialistët ju thanë që vetëm t'i drejtohen gjykatës. Banorët palermëron për shkallëzim të protestës nëse atyre nuk u jepet një zgjidhje. Këta drita nuk nga preveç municipa këtu, për këtë fshatit këtu ja kanë prej dritat. Këtë fshatit dhe këtë fshatit këtu ka gjonë. E shef librezat. Ne vërtëtojmë me libreza. Nuk e vërtëm gjithë tjetër, dhe sa kam të komentin, ka pruni njeri me vull, me firmë, shko që i paret atje, ne atje kemi dhanë paret. Po tani del debitor? Tani ne dalim debitor, libreza i kemi, por dalim debitor atje. Unë po bëj 63 vjetë, në këtë 63 vjetë, edhe kam qenë edhe i përndjekun politik, për në Verogja këtë që bënë Edi Rama nuk e bënte, edhe haj nuk e bënte këtë patrici, edhe Verogja. Për shemë, kishim i luft klasës, për kështu nuk nga të ka shumë sa që bënë ki. Sot unë invalid i grupit dytë, që unë të repa drita në shpaj, me drita të pagume. Të gjithë me librezët këtë pagume. Plus edhe gjopa. Gjopa se kanë ganar, nuk e dim. Se kanë ganar, gjopat nuk e dim. Ju e të dilim protest? Protest do të dalim. Dhe kur dalim protest ne, dhe të bje gjithë policina e dirama në të bje. Se o policia jetë gramull atë, o esim gramull ne. O popli. Në që se kanë tërmend e dirama të vret këtë popli, le t'i vret. Si ta këtë qef, le t'i vret këtë poplin. Neve dy herë dita e dirama se ne paguim. A ta vret me ndre dirama se mund merë dy herë drita pre nesh. Ju si fshat dhe një dalim protest. Do dalim si fshat, këtë pote... Por këtë zonë këtë bëmen. Këtë zonë. Këtë zonë të dalim protest. Në rrasë e shtetë nuk merë masa. Këtu nuk njifet ashtë linë shteti, ashtë një që këtu njifet vetë patrësia. Banorët nuk janë kundër pagimit e energjisë elektrike, por ato thonë se OSHE duhet të tregohet korekt me ta. Fajn për mos dalin në sistemin e faturave të paguara, si pas banorve, e kanë punojnësit e OSHE-s dhe jo populli. Sportelet e operatorit të shpërndarjes së energjisë elektrike në Vlorë janë duke u përballur me ankesa të shumta nga konsumatorët për gjobat që ata kanë marrë dhe që nuk e dinin se i kishin. Në Vlorë mësohet se gjobat janë vendosur pa dijenin e konsumatorit gjatë kohës kur shpërndarja e energjisë elektrike menaxhohej nga qesë shpërndarje. Megjithatë, pavarësisht këtij realiteti, deri tani qytetarët nuk kanë rrugëzidhje tjetër përveç se t'i paguajnë ato. Operatori sistemit të shpërndarjes energjisë elektrike në Vlorë çdo ditë përballet me një fluks të ngarkuar ankesash. Kryesisht ato janë për gjobat e vendosura gjatë viteve të kaluara, kryesisht për ndërhyrje në sa. Qytetarët të shumë ankohen pasi administrata e mëparshme i ka penalizuar me gjobat, të cilat janë shtuar me kamat vonesat përkatëse, duke e bërë detyrimin që figuron në sistem për këta qytetarë shumë të lartë. Specialisti i kujdesit ndaj klientit pranon se Vlorës sqaron se me të gjitha gjobat që janë bërë ankesa po shqyrtohen, ndërsa përgjigjet e tyre kërkon kohë, duke qenë se një pjesë e tyre i delegohen drejtorisë rajonale në Fier. Atëherë përsa i përket problematikës, të cilat janë të shumta, sidomos në periudhën e cezit, dhe njëra prej këtyre është edhe problemi i gjobave që sapo cilësuat, gjobat të cilat janë hedhur kryesisht në vitet 2011-2012, janë gjobat të cilat shpesh abonentët nuk kanë qenë madje as në dieni për këto gjoba, por përsa i përket zgjidhjes së tyre, e vetmja mundësi e tyre është që tani në sistemin e OSHE-s kanë mundësi vetëm të bëjnë ankesa për këto gjoba, ndërkohë që përsa i përket pagesave të tyre janë të detyruar t'i paguajnë, qoftë me akmarrveshjen e 80% të paljes, apo qoftë edhe me akmarrveshjen e 25.000 lekshit të vjetra këto kuptohet. Ndërkohë që e vetmja mënyrë dhe e vetmja mundësi tek OSHE aktualisht është vetëm ankimimi, ndërsa përsa i përket heqjes së gjobave, absolutisht jo. Abonentët janë ankuar për këto gjoba edhe në periudhën e cezit, në 2011 apo qoftë edhe në 2012, nuk kanë marrë asnjë lloj përgjigje edhe në këtë periudhë, ndërkohë që derisa këto gjoba nuk janë hequr në sistemin e
kohës së Cezit, ku ka funksionuar Cezi, i cili ka qenë përgjegjës edhe për hedhjen e këtyre gjobave, aktualisht nuk ka zgjidhje tjetër që ato të hiqen aktualisht nga sistemi, përveç se vetëm mënyra është pagesa e tyre. Aktualisht numri i ankesave të prezantuara pranë operatorit të sistemit të shpërndarjes energjisë elektrike është i lartë, kryesisht për mbifaturime, por edhe për vendosjen e gjobave. Drejtues të këtij institucioni thonë se po shqyrtohen të gjitha ankesat, pavarësisht kohës së gjatë që kërkon shqyrtimi i tyre. Kjo si pasojë dhe burokracive dhe hallkave të shumta të vendimarrjes që janë të transferuara në drejtorinë rajonale Fier dhe jo në njësinë elektrike në Vlorë. Eurodeputetja gjermane Doris Pack është të nderuar me titullin mirënjohja e qytetit nga komuna e Shëngjinit. Në ceremoninë organizuar me këtë rast, kryetari i komunës së Shëngjinit, Salvator Kaça, i dorëzoi titullin me motivacionin për kontributin shumë vjeçar të dhënës avokate e madhe e mbrojtjes së të drejtave të kombit ton dhe si një ndër personalitetet që ka dhënë një kontribut të shquar në pavarësinë e Kosovës. Kryetari i komunës së Shëngjinit Salvador Kaçaj ka vlerësuar me titullin mirënjohje e qytetit të Shëngjinit eurodeputeten gjermane Doris Pack. Të pranishmit fillimisht u pritën në zyrën e kryetarit të komunës Shëngjin, ku kanë biseduar më afër mbi historinë dhe resurset e këtij qyteti, për të zhvendosur më pas në një tjetër ambient ku edhe do të mbahej ceremonia, e cila u zhvillua thill pas dy himneve kombëtare, atij të Gjermanisë dhe Shqipërisë. Kryekomunari i Shëngjinit Salvador Kaçaj e konsideroi një nder mundësinë e vlerësimit të një figure të tillë që ka bërë shumë për kombin shqiptar në përgjithësi dhe Kosovën në veçanti. Natyrisht është një event i rrallë të vizitojmë të qytet vogël, një figurë kaq e madhe, një figurë kaq e njohur në arenën kombëtare evropiane dhe botërore. Siç e zonë Doris Pack, e cila ka vite që ka dhënë një kontribut të çmuar për gjithë kauzën kombit tonë dhe kryesisht kauzën e popullit Kosovës për pavarësi dhe shtet formim. Është shquar vazhdimisht dhe kontributi i saj është i çmuar dhe padyshim dhe nuk është fare çudi që çdo qytet i Shqipërisë dhe Kosovës të japë një mirënjohje si qytetare nderi sepse realisht e meriton me kontributin e saj, me punën e saj që ka bërë gjithë këto vite. Endërsa eurodeputetja Pack e cilësoi një emocion të veçantë vlerësimin që i bëhet në Shëngjin, gjithashtu gjatë fjalës së saj ajo ka theksuar se shpreson që shumë shpejt edhe Shqipëria të jetë pjesë e bashkimit evropian. Ky titull për eurodeputeten Pack vjen një ditë pasi ajo u vlerësua edhe nga presidenti Bujar Nishani për kontributin që ajo ka dhënë për integrimin e Shqipërisë në bashkimin evropian. Greqia ka njoftuar arrestimin e një personi i cili dyshohet se është pikërisht kreu një celule antiterroriste, antarët e së cilës u ndaluan gjatë operacioneve policore në Belgjik, Francë dhe Gjermani. Ndërkohë kudo në Europë janë shtuar masat ndaj sulmeve terroriste, duke rritur praninë e forcave të sigurisë, veçanërisht në vendet publike, siç janë stacionet hekurudhore. Ka reaguar policia greke duke bërë me dije se nuk ka gjetur asnjë provë që të lidh personat arrestuar në kryeqytetin grek gjatë së shtunës me një komplot të dështuar islamik kundrejt policisë belge. Kjo ka çuar në ndalimin e 6 personave në Athinë, ndërkohë që të dhënat e tyre të ADN-s do të dërgohen homologëve belg. E gjitha kjo ngjarje ka nisur pas transmetimeve në përjetet televizive belge, të cilat kanë cituar autoritetet e Brukselit të thonë se janë vënë në kërkim të një belgu me origjinë marokene, i cili është fshehur pikërisht në shtetin grek. Nuk kemi identifikuar asnjë të tillë të lidhur me komplotin belg mes personave të ndaluar deri më tani, tha një zyrtar i lartë i policisë greke për Reuters. Ditën e njëjtë policia vrau dy agresor gjatë mësimjeve të forcave speciale në një qytet në lindje të Belgjikës. 13 të dyshuar u arrestuan anëmban vendit, ndërsa dy të tjerë janë ndaluar nga policia e Francës me kërkesë të asaj belge. Kështu që e gjithë Europa ka shtuar masat e sigurisë ndaj sulmeve të mundshme terroriste në Gjermani, pas sulmeve terroriste në Francë dhe Belgjik është shtuar frika ndaj sulmeve të mundshme. Gazeta Der Spiegel raporton se shërbimet e sigurisë në vend kanë arritur të gjurmojnë mesazhet e grupimeve xhihadistë në Gjermani. Sipas këtyre burimeve, në shenjestër janë stacionet hekurudhore, pasi ky është një lloj transporti që përdoret shumë nga njerëzit. Kjo ka çuar në blindimin me forca të shumta policore nga ana e autoriteteve.
Ndërkohë që shumica e vendeve në botë kanë zhvilluar parada sensibilizuese ndaj sulmit terrorist kundër Charlie Hebdo, Gjermania është përfshirë nga protesta me një kauzë më radikale. Prej disa javësh në Gjermani njerëzit dalin në rrugë si pjesë e një lëvizje anti-muslimane. Këta janë pjesëtarët e grupimit Pegida, të cilët thonë se toleranca ka marrë fund ndaj muslimanëve dhe emigrantëve në Gjermani. Prandaj në shënjestër të terroristëve flitet të jenë edhe pjesëtarët e këtij grupimi ku numërohen rreth 10.000 njerëz. Izraeli ka kundërshtuar vendimin e gjykatës ndërkombëtare penale për të nisur një hetim paraprak mbi konfliktin armatosur në lindjen e mesme për të parë nëse ka ose jo elemente krimeve kundër njerëzimit. Njëkohësisht zyrtarë të ndryshëm izraelit ka nisur edhe të lobojnë fuqishëm pranë shteteve të tjera për të ushtruar presion për ndërprerjen e një iniciative të tillë hetimore. Shteti izraelit ka nisur lobimin ndaj shteteve anëtare të gjykatës ndërkombëtare penale të Hagës që të ndërpresin financimin e këtij tribunali në kundërpërgjigje të nisjes së një hetimi ndaj krimeve të mundshme të luftës në territoret palestinize. Sipas prokurorëve të gjykatës ndërkombëtare penale me Selina Hag, të cilët bën të ditur gjatë së premte se do të hetojnë në pavarësi të plotë dhe pa anshmëri krimet që mund të jenë kryer atje që prej 13 qershorit të vitit të kaluar. Kjo do t'i lejojë gjykatës të kërkojë të dhëna mbi luftën mes Izraelit dhe militantëve të Hamasit në Gaza, gjatë kur i gushti të vitit që sapo mbyll prej kumbetën mbi 2100 palestinez viktima dhe 70 izraelit. Ky vendim erdhi pasi presidenti palestinez Mahmud Abbas në mungesë të bisedimeve për paqe dhe pavarësisht kundërshtimit të fortë nga Izraeli dhe Shtetet e Bashkuara, kërkoi antarësimin në gjykatën e Hagës, i cili pritet të hyjë në fuqi me datën 1 prill. Shteti izraelit, ashtu sikur se Shtetet e Bashkuara nuk është i antarësuar në gjykatën ndërkombëtare penale, shpreson të ndal financimet për këtë gjykatë. Financim që është i ndarë mes 122 shteteve antare në përputhje me përmasat e ekonomive të tyre, bëri të ditur ministri i jashtëm në detyrë Izraelit, Lieberman. Do të kërkojmë nga miqta në Kanada, Australi dhe në Gjermani thjesht të ndalin financimin e kësaj gjykate, tha ai për një radio izraelite. Kjo trup nuk përfaqëson askënd, thjesht është një trup politike, shtoi ai. Ka edhe disa shtete të tjera që mendojnë gjithashtu se nuk ka më asnjë justifikim për ekzistencën e kësaj trupe juridike. Ai njoftoi gjithashtu se do ta ngrinde këtë çështje edhe kur të priste homologun kanadez John Byrd ditën e diel në Izrael. Një tjetër zyrtar izraelit tha për Reuters se një kërkesë ngjashme është të dërguar Gjermanisë, tradicionalisht një prej mbështetësve më të fuqishëm të gjykatës, e gjithashtu do t'i dërgohet edhe kryeministrit japonez Shinzo Abe, i cili po viziton gjithashtu Jeruzalemin, vendi i të cilit është një nga kontribuesit më të mëdhenj të gjykatës ndërkombëtare penale. Ndërkaq grupi islamik i Hamasit, i cili konsiderohet si grup terrorist nga Izraeli dhe Perëndimi, mirëpriti gjatë së shtunës hetimin e gjykatës së Hagës dhe tha se është i gatshëm t'i ofrojë sa i prova materiale për akuzat kundër shtetit hebre. Edicioni informativ në Radio Televizionin Adrianet përfundon këtu të nderuar teleshikues. Për më tepër ju mund të drejtoheni edhe faqes sonë në internet adrianet.tv ku mund të informoheni mbi të gjitha zhvillimet e ditës. Për çdo problem social që keni në komunitetin ku banoni, kontaktoni në numrin ton të telefonit 052 901 224. Faleminderit që na ndoqët, bashkë miru takofshim.